एक कतरा उसके फजल ने दरिया बना दिया। मैं खाक था, उसी ने सुरैया बना दिया। मैं था गरीब व बेकसो, गुमनाम व बेहुनर। कोई न जानता था कि है कादियां किधर। लोगों की इस तरफ को जरा भी नजर न थी। मेरे वजूद की भी किसी को खबर न थी। अब देखते हो कैसा रजूए जहां हुआ। एक मर जाए खास यही कादियां हुआ। जो कुछ मेरी मुराद थी सब कुछ दिखा दिया। मैं एक गरीब था, मुझे बेइंतहा दिया। दारुल अमाने कादियां, मरहबा जन्नत निशाने कादियां, मरहबा दारुल अमाने कादियां. Historia njerëzore dëshmuar që sa herë bota kaplohet nga terri i ignorancës dhe pausësisë dhe humbet drejtimin e zhvillimit moral, mendor dhe shpirtëror, zbret mëshira e Zotit për të përudhur atë sërish drejt mbarësisë dhe begatisë. Profetët, për shkak të lizjes së tyre të përsosur dhe personale me Zotin, shërbejnë si ur midis krijuesit dhe krijesës. Duke përcjell mesazhin hyjnor, ata ringjallin shpirtra të vdekur dhe me urdhrin e Zotit krijojnë një botë të re. Dora e mëshirshme e Zotit prek zemrat e tyre dhe i pastron ato nga çdo ndjurësi dhe përmes besimit të pastër dhe veprave të drejta, ai sjell një revolucion shpirtëror në botë. Ky popull i zgjedhur i Zotit vendos sërish madhështinë e Zotit në tokë dhe i shpëton të tjerët nga një jetë e pakuptimit dhe pa qëllimt. Fundi i shekullit XVIII dhe fillimi i shekullit XIX shënojnë periudhën më revolucionare në botën fetare, politike dhe filozofike. Kjo periudhë solli zhvillimin industrial dhe bashkë me të edhe filozofitë socio-ekonomike si kapitalizëm, socializëm, materializëm e të tjerë. Kjo kohë dëshmoi vërshimin e veprimtarisë në çdo fushë të jetës njerëzore, përfshirë edhe botën fetare. Dominimi i shkencës dhe filozofisë lypte për një paraqitje të re të kuptimit hyjnor, ndërkohë estarët e feve po ballafaqoheshin me njëri tjetrin duke mos lënë asnjë shpresë për një zgjim të gjithanshëm shpirtëror. Feja islame ishte në gjendjen më të mirueshme, sepse shtrembërimi i koncepteve dhe rënja morale e shpirtërore të muslimanëve e kishin lënë atë në shënjestër të sulmeve nga të gjitha drejtimet. Ishte pikërisht kjo kohë për të cilën lajmtari vërtet, profeti madhor Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kishte dhënë parashikim më të qarta. Rënja e besimit, përhapja e moralitetit dhe lakmisë, përqarja dhe dobësimi i muslimanëve, mësumja e Dejjalit përmes intrigave dhe mjeteve më të rrezikshme dhe shumë shenja të tjera ishin paralajmëruar prej profetit të Islamit sallallahu alaihi wasallam. Mosbesimi po vlohon në çdo anë sikur ushtrit e Yazidit. Besimi vërtet po lëngon, i papërkrahur sikur Zenul Abidini. Burrat e fuqishëm të zënë pas sultaneteve, të gëzuar e të ngazëlluar pranë bukuresheve. Dietarët në luftë me njëri tjetrin natë e ditë, të dëlirat krejtësisht në harresë nga nevoja e besimit. Çdo shpirt po pushtohet nga dëshirat e veta, e besimin e lënë mënjan e sulmojnë armiqtë nga prita. Besimi po i shkatrohet, po i mbërthejnë bota vdekshme. Kjo që nga shenja islame, o musliman. Profeti sallallahu alaihi wasallam kishte theksuar që ummeti musliman do të pasojë rënje, aq sa do të zhduket besimi nga kjo botë. Kurani do të mbetet sa për shkrim e këndim. Xhamit do të jenë të shumta e të mbushura me njerëz, por të zbrasta nga udhëzimi. Dietarët do të jenë shërgjin më të këqin në kupën e qiellit. Muslimanët do të ndahen në 73 grupime, edhe pse do të besojnë atë njëjtin profet e të njëjtin libër.
Ai gjithashtu tha që vetëm një grup do të jetë i shpëtuar, i cili do të ndjek rrugën e tij dhe të sahabëve të tij, dhe që do të jetë i denjë për të quajtur al-Jamaa, do me thënë bashkësi që ka një udhëheqës në krye. Fatkeqësisht, sot ummeti musliman që është formuar për dobinë e mbar njerëzimit, lëngon pikërisht nga këto trazira. Ishte pikërisht kjo kohë kur dëgjua një zë i fuqishëm në mbrojtjet e Islamit dhe për azësimin e gënjeshtrave. Ky ishte zëri i Hazret Mirza Ghulam Ahmedit, i cili deklaroi: "Betohem për Zotin e nderuar e të plot fuqishëm, që është armik i gënjeshtrës dhe që shkatron gënjeshtarin, që unë jam prej tij. Kam ardhur prej tij në kohën e duhur. Përmes shpalljes hyjnore më është njoftuar qartësisht se unë jam ai Mesi që ishte premtuar këtij ummeti që nga fillimi, dhe ai Mehdi përfundimtar që ishte saktuar prej Zotit, i cili në kohën e rënjes së Islamit dhe të devijimit të muslimanëve do të udhëzohet drejt për drejt prej Zotit dhe do t'u paraqiste njerëzve sofrën shpirtërore edhe një herë, ardhja e të cilit ishte parashikuar nga vetë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam 1300 vjet më parë. Sinqeriteti dhe druajtja, drejtësia e mirësjellja, dhe mshuria e bujaria, butësia dhe mirësia karakterizonin atë që nga fëmijëria. Sjellja e tij ishte aq tërheqëse e magjepse, saqë e bënte për veten çdo kënd që takohej me të. Ai i kushtohet tërësisht dashurisë ndaj Zotit, që nga fëmijëria kalonte kohën në xhami në adhurim dhe lutje. Dashuria e Zotit i shfaqe në çdo veprim. Përveç se kur ishte i sëmur apo në udhëtim, ai agjironte rregullisht. Madje një herë ai agjiroi për 6 muaj rresht. Ai ishte brumusur me dashurinë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Çdo vendim apo veprim në vetmi apo në shoqëri shfaqte po këtë besnikëri. Ai ishte shumë i durueshëm, po nëse dikush prekte nderin e profetit alayhis salam, ai menjëherë largohej nga komente të tilla. Por si në ushtar i kalitur, ai përgjigjej çdo akuze që i drejtohej profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai gjithmonë lexonte Kur'anin dhe mbante shënime në të. E kishte lexuar mijëra herë, por sa herë që zhyte në thellësinë e tij, shkëputje nga bota materiale. Ai gjithmonë brengose për gjendjen e mjerueshme të Islamit dhe të muslimanëve. Ishte vetëm 16 vjeç kur filloi të grumbullonte akuzat e jo muslimanëve ndaj Islamit. Duke u bindur urdhërit të babait të tij, ai ndoqi proceset gjyqësore në emër të Atit, por edhe atëherë gjithmonë shfaqi drejtësinë, përullësinë dhe nënshtrimin ndaj Zotit. Gjatë qëndrimit në qytetin Sialkot, ai mori pjesë në debate me priftërinë dhe shfaqi epërsinë e Islamit përballë doktrinave të tyre. Ai filloi të shkruante në gazeta të ndryshme në mbrojtje të Islamit. I vetmi qëllimi i jetës së tij ishte vendosja e njëshmërisë së Zotit dhe mizotrimi i Islamit në botë. Pas vdekjes së babait të tij, ai filloi të gëzojë komunikim me Zotin me një hovë të madh. Ai shkruan: "Nëse në një anë ai u nda nga jeta, në anën tjetër u hap dera e komunikimit hynor me një vrullë hovë të madh. Unë nuk mund të them se cila ishte vepra ime që tërhoqi këtë mirësi të Zotit. Megjithatë, ndjej brenda vetes një tërheqje të pandalshme që më shtyn drejt besnikërisë së Zotit." Në vitin 1880, ai botoi veprën madhështore Brahine Ahmedia, i cili ndryshoi krejtësisht mënyrën e debatit fetar. Argumentet e pathyeshme të këtij libri tronditën themelet e feve të tjera, duke shembur doktrinat e tyre të rreme. Muslimanët e Indis, të cilët deri më tani e gjenin veten të pambrojtur përballë sulmeve të krishterimit, hinduizmit apo filozofive të tjera afetare, gjetën një kampion të flakt në formën e Hazret Mirza Ghulam Ahmedit alayhis salam. Ai sfidoi të tjerat për të kundërpërgjigjur këtë libri dhe deklaroi: "Unë betohem para të gjithë zotërinjve që të mos vonohen as pak kundër meje. Le të bëhen Platon, të rimshërohen si Bekon apo të përvetësojnë mendjen e Aristotelit, të qëndrojnë duke lidhur duart para zotave të tyre të rrem, e të lypin ndim që të dalë sheshazi se a trumfua ka Zoti ynë apo perëndit tuaj të rreme."
Dietari famshëm I ahli hadithit, Molvi Muhammad Hussein Batalvi, I cili më vonë do t'i bashkojë rangut të kundërshtarëve, ishte shprehur: "Në vështrimin ton duke vlerësuar këtë kohë dhe rrethanat e sotme, kjo vepër është e tillë që nuk është botuar deri më tani në botën islame. Autori I saj është aq I vendosur për të mbështetur Islamin me anë të pasurisë apo mjeteve shpirtërore, përmes penës apo gojës, me fjalë apo me vepra, që shembulli I tij shfaqet rrallë në muslimanët e parë." Mënimi 882, ai mori shpallje prej Zotit se ishte caktuar prej tij si reformatori I kohës. Duke nisur nga kjo, ai ftoi liderët dhe udhëheqësit fetar nga gjithë bota për të dëshmuar shenjat e vërtetësisë së Islamit. Më 23 mars 1889, ai pranoi betin e ndjekësve të tij dhe kështu u themelua Xhamati Musliman Ahmedia. Mënimi 890, ai deklaroi që Zoti I Madhërisëm e ka njoftuar që Mesihu, biri I Meriemës, ka ndruar jetë, ndërsa në përputhje me profetësinë ka ardhur ti me tiparet e tij. Për të zhvilluar edukimin moral, shpirtëror dhe intelektual të antarëve, ai themeloi Gjelsa Salana, tubimin vjetor, e cila u mbajt për herë të parë më 27 dhjetor 1891. Për të përquar thirrjen e tij, ai udhtoi në qytete të ndryshme dhe zhvilloi një debat historik me të krishterët. Ndërsa më 1893 ai shkroi librin Pasqyra e mrekullive të Islamit dhe ftoi mbretëreshën Victoria për të pranuar Islamin. Mënimi 894, sipas profecive të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, u eklipsuan hana e dielli dhe kështu qielli dëshmoi për vërtetësinë e Imam Mehdiut. Mënimi 895, me lejen e Zotit, Mesihu premtuar alayhis salam shpalli 3 deklarata të fuqishme. Me anë të argumenteve të forta, ai vërtetoi që arabishtja është nëna e të gjitha gjuhëve, që vari I Isait alayhis salam gjendet në Kashmir të Indisë dhe që themeluesi I lëvizjes fetare Sikh, Hazrat Baba Nanak, ishte musliman. Më dhjetor 1896 u zhvillua një konferencë e feve botërore në Lahore. Duke përfaqësuar Islamin, Mesihu premtuar alayhis salam shkroi një temë të veçantë me titullin Filozofia e mësimeve të Islamit. Ky shkrim madhështor, kur lexua në këtë konferencë, vullosi e përsinë e mësimeve të Islamit mbi të gjitha fetë e tjera. Për të rritur brezin e ri me edukimin e Islamit, Mesihu premtuar alayhis salam mënimi 898 themeloi një shkollë me emrin Talimul Islam, do me thënë shkolla e mësimeve të Islamit. Në këtë vit doli gazeta e parë e Xhamatit Al-Hakam, ndërsa mënimi 902 ai themeloi një revistë me titullin Review of Religions, e cila vazhdon të përqojë dritën e vërtetësisë edhe sot e kësaj dite. Duke u njoftuar prej Zotit, Mesihu premtuar alayhis salam kishte paralajmëruar për shfaqjen e murtajas si dhe për mbrojtjen e antarëve të xhamatit të tij nga kjo sëmundje vdekje prurse. Mënimi 902 ra murtaja dhe u përhap me shpejtësi në Indi duke shkaktuar miliona viktima. Megjithatë, antarët e xhamatit shpëtuan mrekullisht nga kjo sëmundje vdekje prurse. Duke dëshmuar këtë sjellje të çuditshme të Zotit, mijëra persona u antarësuan në xhamat. Në përputhje me hadithet profetike, në mars 1903, ai hodhi gurthemelin për Minaratul Masih. ए कादियां दारुल लमा ऊंचा रहे. Gjatë kësaj kohe, Mesihu premtuar alayhis salam paralajmëroi për shkatrimin e 2 kundërshtarëve të tij të krishterë, Prif Alexander Doy dhe Reverend Pigot, të cilët kishin deklaruar se janë profet. Dështimi dhe shkatrimi I tyre shfaqi edhe një herë vërtetësinë e Mesihut të premtuar. Në vitin 1905, përmes librit Testament, ai themeloi një sistem që do të shërbente për ngritjen e nivelit shpirtëror të antarëve dhe do të mbështeste misionin e përhapjes së Islamit në botë. Për të realizuar këtë, ai gjithashtu themeloi Medresen Ahmedia, të diplomuarit e së cilës do të realizonin veprimtarinë misionare në nivel botëror.
कि पहलवानी इस्लामित हर जोइश दो चास्त ये तस्ती न शर्बीम ते इस्लामित पर तशफाचूर त वर्तेतन इस्लामित ज पर तपढ़ापुर मिसाज ने पाचेस आइश क्रोई मशरूम से तेद ते पेस libra ज मीरा फ्लेतुश का द letra Mesiu premtur le salam ndrojet munizet e 6 maj 1998 në moshën 73 vjeçare. Ndërsa xhamati i tij në udhëheqjen shpirtërore të kalifatit vijon të rritet katërçipërisht, ashtu siç ai kishte paralajmëruar me lejen e Zotit para më shumë se 100 vjetësh. Ai kishte thënë: "Ky grup do të jetë një grup i qiltër. Ai vetë do t'i përforcojë anëtarët e këtij grupi përmes shpirtit të tij. Do t'i pastrojë nga jeta e follisht dhe do t'u jap mundësinë për një ndryshim të pastër në jetën e tyre. Ai do të zgjerojë shumë këtë grup, duke sjellë mira e mira njerëz të sinqert në të. Ai vetë do ta vadisë dhe do ta rrisë atë, aq sa numri dhe bereqeti i tyre do të ngjallë habit të shikuesit. Dëgjoni o njerëz, kjo është profecia e tij që ka krijuar tokën dhe qiellin. Ai do ta përhap këtë xhamat të tij në të gjitha shtetet dhe antarëve të tij do të jap triumf përmes provave dhe argumentit. Po vijnë ditët, madje janë afër, kur në botë do të mbetet vetëm kjo fe, që do të kujtohet me nderim. Zoti do ta bekojë jashtëzakonisht shumë këtë fe dhe këtë xhamat, dhe do ta bëjë të dështojë çdo kënd që përpiqet ta zësojë atë. Ky triumf do të vijojë derisa të vijë Kiameti. ऊंचा रहे तेरा निशान, ऊंचा रहे